Fjalën tek Zoti Xhaferaj. Faleminderit zonja kryetare. I nderuar Zoti kryeministri i vendit tim. Sinqerisht të falenderoj se u bën dy raste që më përmend një lapsus të para 10 viteve. Si në rastin e parë, edhe në rastin e dytë, unë ju kam thënë se si po e bëni Shqipërinë cop para dy javësh, dhe këti më kthehesh me kundër argument një lapsus të bërë para 10 vitesh. Sinqerisht që ndihem mirë, e mbylle ligjërimin tënd të gjatë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe shumë mirë bëre. Para një muaj ka dal një raport i Departamentit Shtetit, që ju, nga që ju kishte djegur shumë, e quajtët copy-paste. Quajtët copy-paste një raport që ka dalë kur ti ke qenë pioneri i Enverit, në 76 ka dalë si raport, me ligj të Kongresit Amerikan që detyron Departamentin e Shtetit të bëj këtë raport. Aty ka pasur një shprehje që u ka djegur shumë. Ajo shprehje thonte, qeveria shqiptare dhe grupet kriminale kanë kërcënuar gazetarët. E thënë Shqip-Shqip, a i raport thonte, Edi Rama dhe Emiliano Shullazi, dyjet kanë kërcënuar gazetarët. Ky jeni ju, jo si pas Ferdinand Xhaferit, po si pas Departamentit Amerikan Shtetit. Faleminderit. Koleg deputet, ju kujtoj që kemi edhe një seancë të posaçme. Ai vijoj me Zotin Petrit Vasili dhe përgatitet Luan Baçi.